Bukuria e fluturimit të flamingove është një tjetër arsye se përse duhet të vizitosh bregdetin e Pishporos të Fierit. Me një numër që për llogaritet rreth 3000, flamingot e kanë shndërruar deltën e Vjosës në shtëpinë e tyre duke dhuruar spektakël. Përgjithësi monitorimi të zonave të mbrojtura në Fier thotë se memorandumi i ndalimit të gjuetis ka ndikuar në rritjen e numrit të flamingove. Është hasur një koloni prej afërsisht 2500 deri në 3000 individ. Qetësia e krijuar në këtë zonë ka bërë që të frekuentohet. Periudha që flamingot gjenden në këtë zonë është 15 korriku deri në fundit shtatorit, muajit shtator. Flamingot gjenden ushqim të bollshëm në ligatinat e Vjosës dhe më pas i drejtohen lagunës të Nartës për të kaluar natën. Gjen një lloj ushqimi që i përshtatet flamingos në zonën në ligatinat që ka gryka e Vjosës. Është një lloj larve që ajo ushqet. Flamingot aty në grupderdhet e Vjosës, në ligatinat, në praninë e tyre vinë rreth orës 8-9 të mëngjesit. Dhe rrinë deri në mazditën në ora 6-7. Pastaj ato kalojnë në zonën e Vlorës, në vaskat e Kripës ose në gjolin e Nartës që bëhen edhe fjetjen. Ky është viti i tretë që në këtë zonë numri flamingove është në rritje. Vizitorët dhe turistët veç plazhit shijojnë dhe bukurinë e këtyre shpendëve.